Allohet Bilal për 700 mëson në Shqipni. A keni lojë me të mirë për Shqipni? Qashtu në Kosovë. Po të hupta i kanë. Të hupta rinijet, shpresat i ka të hupta. Qështu, se këtu ne ka bo 20 vjetë fëmija, u hin punë, e ka marrë rrogën, ka bo fëmi, ka bo shpi, ka qu jetë, ka pos pushimin, festën, a din, sot 30 vjetë, 40 vjetë, qikat pa martu hiq. Djelë që ashtu. Por më ashpër, ai kritikon vajzat. Jo të ju po kanë qenë, po s'po i merr kërkush, se ai do si më do të më mojt. Qështu. Do të më ble veshën e mothe, hene, e pine, bo nesra beba, do të më kqyre. Kush këndon mas mirë t'ja, më në din? Qyqja mas mirë t'i këndon bu ku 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 ku. Po dole se në met, të nere mershin sa dhe shkinat pa martu hiq, thëshën ku ku, bile që kë, që kë, që kë gjura këtu i ka poste katër qika, thëshën vetëm qika dhe gjurë s'po u martue. Ani, e tash në mjeturat, pse qashtu? Natën, ditën, kush nuk e di ku po shkon tek po shkon, anë kofe, anë muzikë, anë anë dete, anë rasom, se edhe qështu, ditën e mirë. Dete, dete, do të me shku me burë vetën, me shku me burë vetën me nonë. Jo mos me ditë me kush shkoj hiqa, tek shkoja, ku shkoja, me ko po rrina. Det ma betej. Jo, jo, në Evropë demokracia nuk e ka ashtu. Do të më martu si njeri, më martu me letë, do të më martu për thonë me u rahatue, e me bo fëmi, e me bo shpi, e me pos gruaja fjalën fjalë, e burri burr, e mos më dal, bu, gruaja mos më, më po shkoj valla filan vend, nuk e di ku është hiç, burri po shkoj filan, nuk e di ku është hiç. Det ma betej. Po çka po thomë? Ej, kemi marue, të një thësh kemi marue si Grçka, për Greqinë, e na. Ne jemi hi në Evropë, këtë sallamadi. Ja të ma bet. Nuk e di, jo. Këtë një herë, ka pas jetë, ka pas gëzim, me nejtë me kojshi, e me doj, e me vlo, e me motër, e me non, e me këtë. Sot, pisheve thëshin këtë një herë, Gjermanët nuk po dëshin musafere. Na ja shkum Gjermanëve. Qështu. Po s'me sa telefona. Ku të Ku të shkojsh musafir, veç në telefon që të vir. Tutje Ganiu thot se nuk po respektohen as mysafiri në mënyrë të duhur, madje ai thot se edhe dasmat më nuk janë të gëzueshme si më herët. Po e typën po shkoj musafir kërkun, hiq. Musafir shpi teme jam. Po ha, po pi, po rri ditën e mirë. Po s'ndek shkoj. Dorsëm në vend që s'bo qarë pa shku se typën shkoj kërkuna, hiq. S'ki që shkon. Se sot kush shkon sot? Erdh me hangër, më bo një kohëra në në këtërë. S'po do sot musafir. Pa i thirrë që ata familja ngushtë. E morën nusën, do nolën në Vëzhan, do në Batlov, do në Arlan, kush shkon nusja të shpia, fika dhe vetën me dy tre koshe. A këtë në ka pas dorë, ka pas nërë. Dorë s'pa të në bo, tetën u hongër kuloqi nusës, shtunën në shkua. Kanë hongër dorë krushit.